ne i kemi zgjat dorë një subjekti politik, dhe nga një ose dy maksimumi që meritonin do është atë marrin deputet, ju dham 4. Na këthyn shpinën dhe hikën, dhe shkelen fjallën e dhën, edhe të nënshkruar në marveshje, e sot po të në tregojnë moral, gjithandej dalin e shëtisit. Ne ju themi që vetëm së va kemi treguar vëndin se ku e kanë, dhe do të atregojnë përsëri vëndin edhe në zgjedhjet e radhës të cilat do të vinë. Këti tjetrit i dham pushtet në mënyrë që ky blok opozitar të bëhet akoma më i fort dhe të jetë i padiskutueshëm ardhja e ndryshimit. Ashtu si që bëhem edhe 2017-ën, kur ishim pjesë e qeverisë, të vedishëm që koalicioni me Lëvizjen Besa aso kohe në nxjerr për qeverie, të bën lojën. U ndan në dysh